Përshëndetje shikues nderuar, mirë se erdhën në Përballje. Unë jam Muhamet Haroloj. Jemi këtu në selinë e lëvizjes vetëvendosje ku do të zhvillojmë një intervistë me antarin e kryesisë së këtij subjekti politik, ish ministrin e punëve të jashtme, zotri Glauko Njufca, me cilin do të flasim për qeverisjen kurti D që pritet të ndodhë së shpejti. Ku është lëvizja vetëvendosje sa i përket përgatitjeve dhe planeve që duhet të formojë qeverinë? Ai ka numrat e sigurt, kush është kabineti dhe se i kanë pa rezultatet e 14 shkurtit? Zotri Konjuca, mirë se po takohemi. Mirë se ardhën vetëvendosje. Faleminderit shumë, nuk na ka rënë me fol mas këtyre rezultateve të zgjedhjeve. Fillimisht çu shikini pa këtë mesazh qytetarëve me 14 shkurt për subjektin e juaj? Po, duke nisë qysh prej momentit kur urzua qeveria Kurti 1, me 25 mars të vitit kaluar, është krijuar në Kosovë, le të themi, një situatë e re politike. Kjo situatë politike mund të përshkruhet përmes disa karakteristikave, njëra pe i cilave është rënja e të gjitha maskave. Unë kësha pas me thonë. Dhe me thonë, në sytë e popullit u demaskua qëfar do diskursi i cili fletë për të mirën e qytetarve, prej partive tjera politike, që ata bëjnë që mos duke pasur në fokus interesin jetik të popullit dhe të shoqërisë. Do me thonë, ishte ai momenti ma kritik ku lufta për pushtet zhveshet totalisht edhe shihet në mënyrë fort të tejdukshme. Unë mendoj që kjo ka qenë momentumi 25 marsit. Me qenë se në çdo vend demokratik, kur partitë politike nuk pajtohen, rreth disa ideve për shambull, edhe përplaset mund t'jenë rreth programit, atër ta kishë parasysh që përshamu partneri i cili është i dyti për nga fuqia, a i kërkon me shkun zgjedhje. Kjo është rasti normal në demokraci. E që ka ndodhi në Kosovë, a i ta nuk kërkon me shkun zgjedhje, ata kërkon me janë zonë karikën kërë ministrit. Kjo do më thonë nuk ka... Dhe po, përshamu që populli e kuptoj këtë mesaj? Po, se populli shumë gjatë e ka prit një konstelacion të tilë. Pra një koalicion me LDK-n, po kuprim vetëvendosja. Që kjo ka qenë pritja shumë e gjatë. Unë kësha pas me thonë, spoku prej vitit 2014. Ka qenë i farlej, pritje, e tash për 6 vite e ndërtua, ja? Edhe për 30 dit me prish atë opcion politik, veç pëse Albin Kurti është kryeministër, e me qëllimin e vetëm me anëzon karriken e kryeministrit, kjo është luft për pushtet. Do me thonë e ke degradu, një shpres të popullit për me dasht në ndryshime e ke reduktu në karik të kryeministrit për me janë zonat karik. Kjo prej popullit të ndëshku. Që kjo është kuptimi rezultatit të 14 shkurtit. Unë menej që është ndëshku dhe është ndëshku në mjërë të ashpër, nëse po mëni me pa dhe dëmon dimenzionet e këti rezultatit. Po, në anën tjetër, kjo e ka shtu përgjithsin të ju si subjekt politik, votat, përgjithsia, ju keni pas personalisht rritje shumë të madhe të votave të krasuar me votat që keshën në zgjedhjet e fundit parlamentare. Po, linda me një deklarat një ishë nënkretari tuaj, zotit Besnik Bislimi, që dhëtë së më vlenë prej Maraka, do më më vlenë vetëvendosja që për merë qeverinë dhe përgjithsive që kam i pasë. Jo, është vërtit, kjo do të merët panaj mburje, kjo fitorja vetëvendosjës. Edhe do të merët me shumë modesti. Pse? Sepse nuk është shumë, këto nuk janë kod të festës. Dhe më thonë, edhe në kuptimin global nëse e shikon, nuk ka vend për festë sepse jemi të plakosun për një pandemije shumë problematike. Dhe më thonë, Covid-i po bankërdin në për gjithë botën, e po më Armenia që edhe në Kosovë ka pas efekte jashtë zakonisht negative, duke filluar prej humbjes së jetës të njerëzve, fatkeqësisht, e derit e dëmtimi shumë i madhë i ekonomisë edhe i bizneseve. Domthonë, jetën shoqënore e ka çrregullu. Ja, nuk jemi më sikur më parë. Kështu që duke filluar prej kësaj, e derit e çfarë probleme na presin për mi zgjidh, pra drejtësia, dhe shikoni gjendjen e gjyqësorit tazëm,
shkollat tona të cilat në çdo testim që po ndodh në aspektin e bashkimit evropian edhe të institucioneve kredibile të nivelit të arsimit që e mosin kvalitetin e arsimit, ne po dalim keq. Shikoj edhe më thonë zhvillimin ekonomik në çfarë niveli është edhe ti e kupton që kur e ki një përgjegjësi politike për mi u dal ball këtyre problemeve, nuk ka këtu as pak vend për më mburë dhe për më, le të themi, me pranu këtë fiture me fodullëk. Pse? Për arsye se, do të me konë në nivel të përgjithsis, me kuptu thellësinë reale të problemeve për para të cilave jemi. E këtu e në fort serioze. Dhe më thonë, tash e ki përgjithsinë mi zgjidhë ato. Kjo nuk do tjetë as pak e letë për levizjen vëtë vendosje. Pra ndaj, unë menoj që dikush që i fiton 50% ish gëzu fort edhe i kish mjaftu festa vetëm ati që e ka menën mor me të ndera, që e ka menën mu korruptu. Po ajtë që menën që do të mi zgjidhë me nder edhe pa gabime, qëto probleme që ti shpjegova, aj nuk ka vakt mu gëzu fare. Fër arsye se me të vërtet janë jo, ne dim qëfar probleme ka Kosovë. Po duhet dhe të planet edhe të prioritetet e qeverisë kurti dë, po ndalime të 2-3 aspekte që kanë të bëjmë me procesin zgjedhore. Me gjithë u lavdruan edhe me të drejtë, u thanë që ishën zgjedet më të mira, vazhdojnë Kosova me pas trend pozitiv sa i përket organizimit shpejt, pranimit rezultateve, aspektit demokratik, reagimet ndërkombëtare, gjitha këto. Por rrugës, si zakonisht, e përsëritshme, fatkeqësisht, po ndodh kjo vjedhja e votave, pretendimet për vjedhje të votave brenda subjekteve politike që kemi, që çoj edhe deri te anulimi, te rivotimi, edhe besoj që brenda kësaj jave ndoshta do të përfundon gjithçka sa i përket edhe aspekteve ligjore, ankesave në PZP dhe në Gjykatën Supreme. Si keni pa këto edhe në partin tuaj një kandidat pat ankesa e pash, Lire Loshin, nëse s'ka boj kandidat për deputet për vjedhjet votave, për pretendime për vjedhjet votave të kandidatve? Kosova menoj që e ka kriju një standard të lakmushëm sa i përket kësaj fazës të parë, që i bjen kredibiliteti edhe mbarvajtja, saj përket kornizës së përgjithshme se ku qëndrojnë forcat politike. Edhe pikrish pëse është kriju kjo standard, sidomos kisha thë pas me thonën prej vitit 2014, ku subjektet dalin brenda 24 orëve i pranojnë rezultatet, është që saj përket asaj se se cili subjekt sa e ka fuqin veç e veç, këtu ka një farloj marveshje, edhe ky standard demokratik duhet të përshëndetur. Dhe unë po besoj që edhe bile po e përshëndesin edhe shumë faktor të rëndësishëm ndërkombëtar, si bashkimi evropian dhe institucionet të tjera të rëndësishme ndërkombëtare. Mirë po, neve po na ndodh një problem, kur po vije që kjo faza e parë, kur votat po ndohen në për taburë, kur votat po ndohen se cili sa i ka, votat me gjithat e kanë edhe këtë aspektin tjetër, që është identiteti i votës. Faktikisht e kujtë është vota, brenda subjektit politik. E tash, në këtë dimenzionin e dytë, Kosova po qalën, mendojon, Kosova po qalën, edhe duhet ta përmirësojmë. Mekanizmi i përmirësimit duhet gjetur. Unë nuk jam tash për të shpjeguar detaje teknike, se qysh mund të gjinë detaj, por më rëndësi është ta identifikojnë probleme. Edhe me një reformë që mund të ndodhë në të armën branda, që është përmenë që një 10 vjeqa e reforma branda KQZ-së e Ligjeve, që s'ka ndodhë realisht, po besoj që mundet me ndodhë në të armën. Në vetë vendohë se këto probleme janë dukë shumë atë vogla, po përshka këtë ankesave shumë të mdhaja të partive të tjera për rinumrim, rinumrimi ka shku dikun dheri në 500 vend votime, apo sa ka shku. Dheri tash, për arsye se kur votat pëndohen në bazë të subjektit politik, këtu po është pastaj një problem, sepse komisioneri për një moment po bëhet personi maj fuqëshëm, vendimars,
për ta përcaktuar identitetin se kush do ta merr ulsen e deputetit. Mandeja e po, sa kjo është pak problematike, sepse edhe bile kjo shkon edhe me faza pak, nëse e keni mujt me vrejt ju, për kur është në fazën dikun 70-80% e numrimit votave, nuk ka ndërhyrje shumë të mëdhaja. Kur afrohet drejt fundit procesi edhe përmbyllet, sa i përket numrimit votave, se cili pej atyne deputetve që e she vetën diku ka fundi i listës, i ka 6.000 vota apo aty diku, ka fillimi 6.000 ose 6.500, aty pastaj po fillon një farë konkurrence ku disa prej tyre, si që duket, po i mobilizojnë edhe letëthemi njerës të tyre për mes resurseve, nështë edhe materiale, për me mujtë me ndryshu, sepse aty, e keni parasysh, aty bo dalimi 50 vota, 100 vota, mënët me dalë dikush për para, mënët me marë pozitën e deputetit. Prokurëria ka njësë punën e vetë, edhe pjallon kjo është me të vërtet, diçka për cilën do të punojmë. Absolutisht po, edhe të gjithë ata që pretendojnë dhe tentojnë të prishin votën, duhet shku para organeve të drejtësisë. Po të kthehemi të çështja të pritjes të qytetarëve, po besoj në fazën pas rezultateve të para nga ana KQZ-s, me numrat të deputetëve të arshëm, nuk e di a ka më ndryshu kjo tash pas këtyre renumërimeve, po Lëvizja Vetëvendosje së Bashku me listën Vjosa e Osmanit kishte 58 deputet në listën e saj të zgjedhur në parlamentin e Republikës së Kosovës. Zotri Kurti, kur u pyet para 2-3 ditësh, tha që me pak vota të si deputeti Amelia Regjepi, Elbert Krasniqi të tjerë, do të kemi votat e mjaftueshme për krimin e qeverisë. Zotri Konjufsa, unë e di që jeni njëri ndërkryesor në Lëvizjen Vetëvendosje. Ai ka sigurt, ai keni sigurt se rrodhën numrat për me pa qeverinë. Po, numrat i ka qeveria Kurti 2 për të zgjedhur. Në kuvendin e Kosovës, kurdo që KQZ-ja e lajmëron certifikimin përfundimtar dhe zyrtar, përmes cilës vuloset legitimiteti i këtij rezultati zgjedhor, dhe ky legitimitet pastaj transmetohet në zgjedhjen e kuvendit, në marrjen e mandateve prej deputetëve, në betimin e tyre, edhe prej asaj pastaj përgatitet seanca për zgjedhjen e arshme të qeverisë. Unë mendoj që qysh tash kur po folim këtë emisionin e juaj, numrat ekzistojnë për zgjedhjen e qeverisë. Sa është numri? Këtu është çaj pak ndoshta për publikun disa detaje, sepse numrat po mbi 61 sigurisht, domethënë me Elbertin dhe zonën Emilia Regjepi, por keni negociata edhe me deputet tjerë që po jo, unë mendoj që minimumi i zgjedhjes i numrave për zgjedhjen e qeverisë Kurti do të jetë minimumi, unë presupozoj dikun 64 ose 65. 64-65. Po kjo është minimumi. Minimumi. A ka diskutime me tjera parti politike që janë zgjedhur në parlamentin e Kosovës? Deri tash jo, ne kemi konsideruar që në një farë mënyrë, nëse e she edhe vetë thelbin ose nëse rezultatin e zgjedhjeve e kupton si mesazh politik, që i bi këta që kanë qenë deri tash në shkollë, mesazhet politik do të ishte që këta me shku edhe me gjetë një formë tjetër të operimit politik. Sepse deri tash kjo formë e operimit që kanë vepru deri tash, ka shku për mes një tepurze, e cila nuk ka ndalur për vitit 2017, konsideroj unë. Unë menoj që edhe në vitin 2017 Lëvizja Vetëvendosje i ka fitu zgjedhjet, por kjo është parandalu për mes një koalicioni shumë të madhë, të PANit, të tri pej partive politike, dhe më dhonë, të dalura pas luftës, do më thonë PDK-ja, AK-ja dhe Nisma, dhe i dalën për pak për para Lëvizjes Vetëvendosje. Po për ndryshe, po të garonim na me forcat tona, unë konsideroj që edhe atëherë Lëvizja Vetëvendosje i ka fitu zgjedhjet, i fitojnë 2019-ën dhe i fitojnë 2021-ën. Do më thonë është një trend i stabil, këto 4 vite së paku, dhe kjo unë mendoj që do të vazhdoj, deri tash, ka qenë për arsye që njerëz kanë dashur me pa Lëvizjen Vetëvendosje në qeverisë. Kurse unë mendoj që të pejtë 14 shkurtit, nuk do tjetë pse njerës kanë qef me po Lëvizjen Vetëvendosje në qeverisë, do tjetë për një arsye tjetër. Mënyra e qeverisës së Lëvizjes Vetëvendosje. Absolutisht, do më thonë, ta është ku përfundua, jo pësën shpesh për pyti, për thonë, diçka në hjeshtë një. Ta është arsyet e vitit 2017, e fiturës vitit 2017. Do më thonë, ta është do të vrej njerës se si do të qeverisë Lëvizja Vetëvendosje, dhe nëse ne qeverisim në funksion të interesit publik, nëse interesi publik forcohet, edhe njerëzit e vrejnë në përditshmërinë e jetës vetë, se po forcohet, çaj interes, po.
publik, unë mendoj që do të vendosin në zgjedhjet e ardhshme se si. Nëse kemi edhe një tjetër moment të rëndësishëm në proces kushtetues, e që është çështja e presidentit, afati kushtueshmëri zonës Vjosa Osmani i s'ka dhënë së shpejti. Pra, nëse janë numrat për qeveri, për kuvend edhe për gjitha, çfarë do ndodh me çështjen e presidentit dhe presidentit, postën e pozitës së presidentit, sepse dihet që për nejtë për të zgjedhë për herë parë, duhen votat edhe të tjerëve. Atëherë ku e sheni zgjidhjen, zotri Konjufca, person që e ke pa gjatë parlamentarizmin në Kosovë, domethënë duhet numra. Ku beson lëvizja vetëvendose, kam i siguru nëse e keni kandidatë zonjën Vjosa Osmani, të PDK-ja, të LDK-ja, të AK-ja, nuk ka tjerë, që ata janë? Për këtë deshta ta vendosë theksin në dy shpjegime. E para, ne si listë e cila fitojnë në mënyrë plebishitare, konsideroj që kemi kandiduar kësaj radhe në mënyrë më të ndryshme se herave tjera. Kësaj radhe kemi kandiduar në zgjedhje edhe me opcionin e presidentit për popullin e Kosovës. Kjo ka qenë herë a parë që ndodhë kështu në historinë pas pavarësisë të Kosovës. Me qëtë të u kritikua kjo, sepse Kosova nuk është parlamentare, nuk është presidenciale, por aje është e kjo periuda kur duhet me zgjedhë na presidentin. Po, kjo ka qenë edhe arsyja, me qenë se dihe i fare mirë që për shkak të afateve kushtetuse, seanca e dytë e kuvendit, me njëherë pas zgjedhjes qeverisë, do tjetë zgjedhja presidentit. Kështu që populli i Kosovës ishte një farë lloj edhe testimi se a e mbështet këtë opcion politik të garimit për mes një binomi, kësha pos, unë me thonë, të pozicioneve politike. Dhe nëse e shini tash, mas anulimit votave për zonjën Hoxhiç, Roman Iniciativa, mund të ndodhë dhe për të tjerët, për vetonin e për këta, të partive egjiptase, unë konsideroj që vetëvendosja tashmë e ka kapërcy pragun e referendumit, me 50% të votave të qytetarëve të Kosovës. Kështu që nga ky aspekt unë mendoj që ekziston një legitimitet i fuqishëm, që ky opcion politik me prezentu edhe presidentin në seancë, tash. Po qysh do të gjithë, që kjo është pytja, do më thëmë që qysh kam të gjithë. Se e poshë, jo, që edhe një, e poshë dhe zotrin Hoxha e ka përmend, edhe kryetaren në detyrë Partisë Demokratike, që tha, nëse me ndonë lëvizjave të vendosë që do t'japin votat blanko dhe do t'shkoj për dëkëja atë, është kotë, do më thonë, por kërkoj një thirje, një telefonat, një diskutim, a pritët kjo me ndodhë? Kjo nuk e preashtoj që mund të ndodhë, por e para do t'a kemi parasysh që kjo nuk është një votë për vetëvendosin. Është gabim të interpretohet kështu. Realisht është kandidati i përkrohur nga vetëvendosja, në këtë razë zonja Vjosa Osmani. I përkrohur nga vetëvendosja, por Kosova do t'a ketë një prezident. Dhe çështja është se presidenti mund t'jetë edhe një, letë themi, vatër mund të kthehet, letë themi, në një vatër të betejës ma të rëndësishme politike të opozitarizmit. Po unë mendoj që nuk është i tillë. Unë do më thonë e më hoj këtë pikë vështrim. Spaku nuk pajtohem me këtë pikë vështrim, letë themi. Pse? Desha ta bëj një interpretim pak ma konceptual në këtë pikë. Opozita i zgjedhë betejat e veta. Edhe betejat e veta i zgjedhë në një kombinim me sa asaj zhvillimeve politike, po dhe të vendosura në një kontekst kohor. Cili është konteksti kohor? Konteksti kohor është konteksti i ezaurimit të mandatit të një presidenti para prak. Në onë presidenti, përdo arsye tjera, ka shku në një proces gjytësor, në ndërkombëtar, në gjyqin e Hagës, dhe tash na do të kemi hy në një fazë të zgjedhës të presidentit. Tash zgjedhja presidentit ka koincidu në aspektin kohor me zgjedhjet parlamentare. Tash këtë do të ta keni në konsiderat. Me qenë se është e tillë,
zgjedhja e presidentit, si pozitë shumë rëndësishme shtetërore, kjo, prej anës të opozitës, këtu janë dy opcione. Opcioni që ta konsiderojmë presidentin si njërën prej pozitave në të cilën ne mund ta zgjedhim, edhe të kalojmë në fazat tjera të betejës politike, apo ndoshta ta kthejnë opozita, çështjen e presidentit, në pikë ekzistenciale. Në pikë ekzistenciale, sepse mos harro, me të quë Kosovën në zgjedhje të reja, është pikë ekzistenciale, kësha posë me thonën, e betejës politike. Në qëfarë kuptimi? Në kuptimin që është ose kjo, ose heqë. Dhe më thonë, për neve kjo është gjithçka, për neve kjo nuk kalon. Okej, në regull, nëse nuk kalon kjo për juve, Kosova shkon në zgjedhje. Kosova shkon në zgjedhje. Po, ata e kom të kjartën e këto. Tash. Po. Dëmëdon. A është një farë loj, s'po thëmë kërcënim, po është një farë loj qumje se në moment kjo për bjen paka shumë. Presidenti mundet me qenë betej politike egzistenciale, kur është në vitin... Së në një moni shkojmë zgjedhje, a për bjen që shumë? Ja, ndëgjo. Presidenti është kështu, po të kishte qenë në vitin para një viti. Para një viti, jënë bo 3 vitet qeverisjes për shambull, jënë bo 3 vitet qeverisjes për e zëmë, presidenti ka qëllu në vitin e fundit elektoral të zgjedhjeve, ty më është me bo politika për presidentin. Ty më është me shfrytëzu presidentin për me quë venin zgjedhje. Pse? Se nashti populli o lodhë për një qeverije, e cila ka qeveris 3 vjetë, edhe ty nuk po mund është me quë për mes qeveris, taktikish mund është me quë për mes presidentit. Po kur populli ka vendos 50%, 50% për një opcion politik. Ti më qu vënë zgjedhje. A mundesh më tregu ti nuk mundesh më apo ti në tjetër se unë po thon nuk po pyetje legjitime ta ty ne çashto, do të thon. Nëse jemi të u kuptu drejt, unë nuk po jo më hoj. E drejta ma legjitime e opozitës është me qu, jo, me qu vënë zgjedhje. Prap. Dëmo, na nuk kemi bo kur gjë, na as program politik nuk e na prezentu, na jemi në pozicionet njëjta politike, si kur të 14 shkurtit, edhe opozita peqëm venin zgjedhje. Për herë dytë mrena 30 ditëve. Qështë e vlerësën të këtë punë? Qka arretëm na? A më galëzët? Po, u di që kjo punë që kena marrë që të pikë. Amo, kur jenë në vitin e 3 qeverisjes, edhe po donë me bo politik me presidentin. Pse mos me bo? Për shembull, këta po thonë, këta po thonë, ju e kushtoni kundërshtuat zotin Thaçi për president, ishit kundër nuk qëndruat, pat gaz, pat gjithë ato. Tash kemi armë. Po LDK-ja ka qëndruar. Po, LDK-ja e vërtet, domethënë LDK-ja ka qëndruar, po tash na nuk e di çka ka mendon me LDK-n. Po mirë, po LDK-ja pas të dielës. Kur as gjatë kryetar mod vetën, apo kupton? E këtu po du me, ku e shen ju, do më se mod vitën, glaukës zhidhjen, ku e shen glaukës e po të kuptoj, edhe për publikum po mundon a me qaqë, ku po e shen zhidhjen, do më thonë, qëndrimi i partive opozitarë në kuvend, jo vota, unë konzirej të qëndrimi... Me keqëpërdur presidentin, për me shkaktu zhidhje parlamentarë në Kosovë, unë konzirej që s'ka kuptim. S'ka kuptim, që të rëthona ku jemi na? S'ka kuptim. Për shumë, po, në vitin, kur është të qeverisë Albin Kurti 3 vjetë, edhe partneri i koalicionit, për shumë, s'pa pajtohet. Po s'pa din që shme që venin zgjedhje. Nëse përdoret edhe kauza e presidentit, kjo është e lejushme në politikë. Po ti, 30 ditë i ke pas zgjedhjet, edhe ti përpikti natit, unë konsideroj që pse vetë vendosja i ka fitu zgjedhjet, po du me që edhe njëherë venin zgjedhje, pastaj unë nuk e di asë qëfar rezultatit zgjedhor del. Mirë po, unë konsideroj që populli që gjykon, është kështu. Unë po mënona me ta interpretu. Edhe qëtu një 5-6 mujtë e fundit javë këmë qëllu seneve, kështu që nështë e... Ja, edhe me rezultatet, këtë këta, me njënë më kom tërë për dure... Tash, populli që e gjykon, kështu, na të qojnë zgjedhje, një opozit që i hupi zgjedhjet, na të qojnë zgjedhje për president, pas një arsye. Unë menej që shtu e kom e gjyku populli.
Atëherë, ju po besoni që ju po besoni se ka pas disa diskutime për veç me çfarë su qendrimin e lëvizjes së vendosjes, që është një duhet një presidente se s'ka legitimitet me mandatu pastaj kryeministin e këto diskutimet. Kuvendi jashtëm, kurdo që certifikohen finale zyrtare rezultatet, do të shkojmë me konstituimin e kuvendit, kryetarit të kuvendit, qeverisë dhe presidentit, apo do të ketë presidenti dhe këto kuvendi presidenti pastaj qeveria? Po rendi hapa është kë e para zgjedhet qeveria. Pas konstituimit kuvendit, normal. Po, zgjedhet kryetari kuvendit, zgjedhen trupat e kuvendit, do mund kryesia e krejt ato, në mledhen e ardhshme mas konstituimit kuvendit është mledhja e qeverisë, për zgjedhen e qeverisë, pas mbledhjes ku zgjedhet qeveria, kalohet në seancën tjetër të kuvendit, e cila është zgjedhja presidentit. Okej, e kuptoj. Janë në këtë trend, mënoj të gjëra. Po. Te kabineti qeveritar s'ka shumë kohë, duhet me Kosova është në pandemi, janë rritë numrat edhe falë partive politike që bënë në fushot dorën zemër, është mbi ngarku edhe së ngarku spitalet, kemi prej numret matë vogël, do më thonë 5-600 raste në diti kemi me COVID sot, fatkecisht, dje keshëm 13 vdekje brenda 24 orëve, po shko numri, një mboveç numra, fatkecisht, nuk Kosova metët vendi i fundin në rajon, sa i përket furnizimit me vaksin e cila ka qarkullu në disa vende, pra ka pritjet më doja, po besoni që shpejt do të konstituon institucionet, qeveria, kuvendi për me mujt me kry punën që ajo që e thatë ju, nuk është më tash 14 shkurti qështje e diskutimit, po qka tash e tutje? Unë mendoj që deri më 25 mars mund të zgjedhet qeveria Kosovës, kurse konsideroj që deri më 10 prill mund të zgjedhet presidenti Kosovës. Do përnë këto dy data të afërta njëra me tjetërën, fundi i marsit, edhe fillimi i prillit për prezidentin janë kështu le të themi si dy pika kufitare të zgjedhjes e institucioneve të rëndësishme të Republikës Kosovës. Kush do të jetë kabineti qeverisë kurti, dy zotri Kunjuca? Po kabineti është duke u kompletu. Ashtu duke u kompletu. Duke u kompletu, kjo i takon zgjedhjes e kryeministrit. Absolutisht, po unë e di që edhe ju e dini kush janë. Po janë, shikoni, unë menaj, unë kam qenë gjithmonë një tharja asaj që kryeministri ta ketë një autonomi të lartë në zgjedhjen e ekipit vetë. Ai do të jetë kryeministri i cili do të operoj përmes ministrave të ti, të cilve ua beson sektorët më të rëndësishëm të jetës shtetërore dhe institucionale në Kosovë. Kështu që nuk është kjo shumë çështje e forumeve këtu, ajde në vetëvendosjes, ku ne duhet të shoshisim gjdo. Unë meni që kjo do t'i takojnë mos madhe kryeministrit. Kjo është ekipi kryeministrit. Edhe kryeministri do të ndihet rehat. Me njerëzit që i ka në kabinet. Duke filluar nga profesionalizmi, por edhe të dërit e mirëbesimi, dërit e besushmëria. Do t'ketë një përbërit të njerëzve nga brenda dhe jashtë, apo kryesisht do të fokusë do t'jetë? Do t'jenë nga brenda dhe nga jashtë vetëvendosjes që nuk janë fare vetëvendosje. Okej, kjo paka shumë pritë të jetë. Ju do t'jeni në qeveri, në kuvend, në keni caktu? Nuk mund të ndoj këtë me publikun ende, për arsye se është herët. Mirë po, kudo që t'jem unë, besoj që do t'jem aty për t'i shërbyrë interesave të vendit dhe të qytetarëve të Kosovës dhe jo për vetën time. Pritjet janë, e thamë, do më thonë të pjesa a fundit e intervjisës, pritjet janë shumë ta, po kemi me pas rast pasi ta shohim programin qeverisës për me folë për pikat konkrete në ditën kur do të votohet qeveria. Kurti, po saj përket 3-4 prioriteteve kryesore, është përmendur të ditë që dialogu po mbetet i treti ose i katërti, realisht, personalisht unë jam për me luftu korupcionin, krimin e organizum, me zhjith qështjën e pandemisë, vaksinat e zhvillim ekonomik, pastaj, por presionin ndërkomtar kam me vazhdu saj përket keni qenë ministri punëve të jashtme, e deni saksesht presionin edhe të bashkimit evropian, edhe të deleguar veshte e Miroslav Lajçak në Prishtinë, ai nuk ishte për pandemi, nuk nasolle as liberalizim as vaksinat, po natyresht me kërkesa për kryeministrin se si kam me vazhdu dialogo.
ka me vazhdu dialogu I shpejt gjatë muajve të parë me njëherë qeverisë, apo do të metët me ato prioritetet e Zotit Kurti I tretë ose I katërti? Unë mendoj që Zoti Kurti e ka shpjegu këtë çështjen e dialogut sidomos nga dimenzioni, po më ne ku e ka vendosë theksin, po du me ta shpjegu, sidomos nga dimenzioni I gabimit të drejtashëm sa I përket ngutshmërisë. Ngutia ka qenë tërësisht e gabuar. Se të gjitha qeveritet deri tashme kanë vepru përmes ngutisë në dialog. Do më thonë një farë lloj I kanë qitë dë afate kohore të cilat kanë qenë të paarritshme në kuptimin e kvalitetit për mbrojtjen e interesit të shtetit Kosovës. Do më thonë, do të bën shpejt, do të bën... vetëm shikojeni se me çfarë procesin negociator, do më thonë, në patë bërë Zajednica në Kosovë. Në vitin 2015. Domthonë, në vitin 2013 u patë nënshkru marrëveshja e parimeve me Serbinë, se po të kujtohet. Dhe këta e kanë lënë vetës një farë lloj afati që mbrana 2 viteve të implementohet domthonë Zajednica në Kosovë. Edhe Isa Mustafa atëherë shumica e vitit 2014 shkoi me konstituim të institucioneve, u dike për shkak të prishjeve të partneritetit që prej janarit shkurtit do të kemi zgjedhje, zgjedhjet u mbajtën qershor, 7 muaj bëri deri të konstituim të institucioneve, në vitin 2015 na hymë me një qeveri të Kosovës. Si kanë hi këta në shkurt, në mars të vitit 2015, si janë stabilizu, në gosh në ardhë Zajednica, në cilin në nënshkru se shte Isa Mustafa. Kjo është gabim. Pse? Se ata e kam pranu që nga këj kuptim Albini ka thonë nuk do tjetë për ne prioritet, mbi prioritetit dialogu. Është gabim me pranu qëtë dinamik kohore dhe qëtë presion për I bashkësisë ndërkombëtare. Populli ka dhonë votën për ndryshim edhe në këtë dimenzion, edhe në këtë aspekt. Dhe më thonë që na, me thonë, prit një pak, ka dalë të marim frym, ka dalë të këqyru marveshet e Bruxellit, se cilën në rendë, Neve le konsiderojmë që ato ku është cënu interesi publik I shtetit Kosovës, marrëveshjet e Bruxellit, mi ndryshu ato marrëveshje. Dhe unë konsideroj që tash për këto tjerat, për këtë fazën që po quhet marrëveshja finale, historike me Serbinë, na du të me përgadit mirë këtë dialog. Kush do të që thot kush do të që thot partitë opozitare po besoj kush do të që thot për shembull që ju do të tash mul s'po di ç'më thon tash jemi në muajin tash do të ju mul në qershor mund të mos jetë ashtu sepse ne në qershor do të përgatisim do të shohim do ta bëjmë platformën do ta bëjmë ekipin negociator këto kryeministri Kurti I ka shpjeguar shumë mirë ma mërmendja në kuptimin që viti 2021, harën e jo një marveshje me Serbinë, do tjetë përgaditje dialogut. Në vitin 2022, do të meremi ma intenzivisht me dialogun. Në vitin 2021, unë nuk përjashtojnë do një takim, por aj takim nuk do tjetë negociata. Do të me ditë mi dalu negociatat që ka janë, për I takimit. Në këtë ne do të kemi dalimet qarta. Më në shumë e bu një takim. Një zgjatje duash, apo një mirë po procesi negociator, për një marveshje që shpequin këta finale me Serbinë, nuk është që do të ndodhë shpejt. Nuk pritet që do të ndodhë shpejt, unë bile konsideroj që brenda 2 viteve do të ishte një skenar kogjo iluzor. Nëse veç iluzor, unë për të nëzëroj. Tashme në Amerikë kemi një administrat të re, zotin Biden, presidentin e Joe Biden, I cili është I familiarizuar fatmirësisht shumë me Kosovën edhe me rajonin e Balkanin. Po, së fundi, ju kara me lexu, është ndërmjetësin në Richard Grenell me Do të Fita, që vazhdon se ishë minister I fomit jashtë me, po besoj e ke për cilë, be këto... E këmë për cilë, po, Grenelli tash po ka ku shumë, edhe në. Edhe, dhe me thonë, po shkruun, po Albini nuk po ka ku, për mi u përzitë, se është shumë I nxonë,
edhe me këto, domthonë me tash proceset e reja të krijimit të institucioneve kështu. Edhe po mendoj që nuk përgjigjet nashta jo vetëm pse nuk ka kohë, po edhe pse është mendoj e parancëshme tash më marr me zotin Grenell. Konsideroj që me to gjëja më e rëndësishme është që jo marr populli amerikan. Me të në zgjedhje, edhe e ka vlerësu, dhe më thonë, kush me qenë, tash kush me bartë përgjithsi i treja. Tash zoti Grenell, unë konsideroj që mund t'i ketë karriera politike për të nuk ka përfunduar, unë nuk me ndaj ashtu, jo, aje ka prezentuar projektin e ti shumë të rëndësishëm që do t'garoj për guvernator të Kalifornis, nëse s'po gaboj. Edhe unë nëse s'gaboj është për Kalifornis, kështu që, këj që a i dëshirojmë ati është që të ketë punë të mbarë politike edhe për me dashtë me po sukses të ndroj pak ato metodat e... Po për këto ne të teke fundit nuk jemi vlerësus. Populli Amerikan votën për zotin Grenell, jo ne. E fundit si qështje shkurt, si pytje, pasaj edhe si përgjigje shkurt, qështja e ambasadës është adresu ambasadës së Republikës Kosovës në Izrael. Zotri Kurti, si kryeministër në ardhje që pritet ndodhë si pas datës që ju e thatë në mars, ka shkëmby letra edhe me kryeministrin e Izraelit, zotri Netanyahun, por edhe me presidentin e Turqis, Erdogan, sa i përket ka presion, apo do të ju e keni dhënë një deklaratë e cila pastaj u adresua shumë në media, do të mbetet çështja e ambasadës Kosovës sipas marrëveshjes së Washingtonit që është nënshkru aty ku është zotuese do të ndërtohet sepse fund fundit Izraeli na shtan na cakton vendin ku ka me qenë. Jo na si. Po shiko, kjo marrëveshje për ambasadën në Jeruzalem ka qenë diçka e cila është jashtë standardeve, domthonë që është ndërtuar në marrëdhëniet ndërkombëtare, edhe relacionet diplomatike mes disa shteteve. Kjo ka qenë marrëveshje e kushtëzuar me ambasadë. Domthonë njohja ka qenë në shkëmbim të vendosjes së ambasadës nga shteti. Kur ta kthyen fund ditës nuk ka dalë keq se kena marrë një njohje të rëndësishme. Jo, mendoj që njohja për Izraelit është absolutisht e rëndësishme. Dhe këtë njohje unë konsideroj që duhet ta ruajmë. Ta ruajmë dhe ta mbrojmë si shteti i Kosovës. Këtë e ka për detyrë diplomacia e shtetit të Kosovës. Domethënë ne duhet të bëjmë gjithçka që është e mundshme për ta ruajtur njohjen prej shtetit të Izraelit. E si të zgjidhni mes tash dy lloj presioneve? Por mos ishte e rëndësishme nuk do ta kishte përshëndetur zoti Kurti më njëherë si ka ndodhë njohja dhe si janë vendosë relacionet diplomatike me Izraelin, zoti Kurti me një status në Facebook e ka përshëndetur. Kjo është qëndrim zyrtar i lëvizjes vetëvendosje. Do me thënë, prej njohja nga Izraeli ka orë dhe me një moment të rëndësishëm shumë politik për Kosovën. Në kohën kur nuk ishëm njohja? Në kohën kur ne ishëm të sulmuar më në me çnjohje. Kjo është edhe më e rëndësishme. Kemi përjetu diku 10-12 çnjohje. Për shkak të fushatës së Dačićit të egër dhe agresive të Serbisë në përgjithësi, për me çnjoft shtetin e Kosovës, deri tash disa prej shteteve i kanë dërguar nota Serbisë në të cilën pranojnë që e kanë ngri relacionin diplomatik me Kosovën për shkak të dialogut. Domthonë Serbia edhe e ka keshpërdor dialogun e kryesuar prej Bashkimit Evropian. Në këtë pikë, me thënë të drejtën, Bashkimi Evropian nuk është se ka bërë shumë për ta kurzuar Serbinë, që të mos jetë në këtë fushatë të çnjohjeve. Dhe unë konsideroj që kur tash pe Izraelit, në vitin 2021, ka ardhë vendosja relacioneve diplomatike, kjo është për të vlerësuar shumë. Edhe shtesë për vizit. Pra ndaj unë konsideroj që me asnjë gjest, me asnjë veprim, Kosova jo nuk duhet me reziku, nuk duhet me lëkund, njohjen për Izraelit. Por natyrisht kjo do të koordinohet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për gjithçka që kemi në ajo deklarata që unë kam thënë është keq kuptuar absolutisht. Sa përket rishqyrtimit. Jo, jo, ajo rishqyrtimi është të ata më kanë qitë mua edhe në heqje prej absolutisht kemi ndo raste kemi shumë gazetari jo profesional në Kosovë, duhet ta pranoj edhe këtë. Rishqyrtimi është ulesh edhe rishqyrton. Por unë mendoj që Kosova nuk ka më hyrë bëje deri në vitin 2030. S'po ku përstojëm i bindur. Kështu që edhe ata s'kan qka i lirë impresion. është një spostim për 10 vite, i një problemi me të cilin nuk kemi nevojë na më marrë shumë,
në kuptimin e stërhëllimeve, por në vitin 2013, kur Kosova natyrisht një ditë ka më bo, apo në, nuk e di në cilin vit, po edhe me bo reformat më të mira, të mundshme, 2028-2013 është afati ma optimist, edhe nëse na nuk e bojna asë një gabim i hyrjes të Kosovës në bashkimin e Evropian. Por, kur të vjen aty, e shohim politikën e jashme të BE-s, edhe sërisht e diskutojmë, por nuk është kjo kome hije, kome qita, edhe nuk... Mediat, menaj që shumë jo profesionale kanë qenë në këtë aspekt, edhe nuk e kanë kuptu drejt deklaratën temë që akumë thonë. Aja që është esenciale për vendosin, e kemi shpjegu na që është mos me vendosin pikpytje, njohim për Izraelit, sëpse është shumë rëndësishme për shtetin e Kosovës. Tjerat janë qysh na bjen neve mare mirë interesi nacional edhe shtetëror i Republikës Kosovës. Po na e vlerësojnë, na jemi ata që e vlerësojnë. Zoti Konjuca, falënderit shumë për kohën që ndodhët me neve në Telegraf për këto informata të cilat presim të ndodhin së shpejt edhe në qeverisë ku do të kemi mundësi pasaj me adresu çështje konkrete sa i përket programit edhe sa i përket pritjet e qytetarëve, por ajo që është më e rëndësishme se kur pritet të kemi institucionet e reja të dala nga zgjedhjet 14 shkurtit. Falënderit shumë. Ishte për mua, faleminderit që në vendosje, besoj që kaluat mirë. Faleminderit shumë. Shkëndëruar ishim me Glau Konjuca, antarin e kryesisë lëvizjes vetëvendose, ish ministrin punëve të jashtme, shihemi në intervista të tjera të radhës.